Tre infermjel dhe një doktoresh që në arrestuar gjatë aksionit të kësaj të ente të policisë të Kosovës në objektin që operon në ndërtece në policisë në Prishtinë. Si pas Ministri Gjerald Zveshla, veprimtarje kësaj organizate për bëndë të kërcenin për sigurin e vendit. Departamenti organizatave jo qeveritarë në kuatët të MPB-s ka konfirmuar se organizatën në fjalë, Centrar Zamir i Tolerancë i Prishtina, nuk ka respektuar legislacionin në fuqim bi funksionimin në ojoqëve, pas bastisive shkuptuar që hapsirë, nuk është frizuar aspak për natyren e kësaj ojoqëje. Kësë isoj kemi njëftor institucionet për kasët të siguris dhe është konfirmuar se e njëta ka veprim të arri ilegale, gje cilë është vërdetuar pas syrjes e policis dhe prokuroris brenda objektit, një veprim e tilë në mes të tre institucionetve më të lartat të sigurisë të Kosovës. Ministrisë e punëve të brendshme, Krye Pokurorisë dhe Policisë e Kosovës, është e dyshim dhe para që të për sigurin e vendit, thuhe so në reagimin e ti. Lidhur me pastisi e objektin e Policisë e Kosovës, ka reaguar dhe Policia së bashku me Prokurorinë. Në në udhe eqin e Prokurorit të shtedit, në koordinime Policinë e Kosovës, trejtorin për jetimit rajonale në Prishtinë, është duke urealizuar realizuar, pastisi në një objekt në qendrë të Prishtinës, ku dyshoj si janë duke ofruar shërbimet të kundolishme mjekësore në këtë objekt, thuhe so reagimin e tyre.